Pasi që e shikon, ditëve të fundit, a na ke përcjell? Gjithë. Okej. A e din ndonjë nga sponsorët e emisionin 05? Përshëndetje, miq të emisionin 05, jam në sheshin e Ferizajt edhe këtë javë. Emisionin 05 dhe Dr. Smile ka përsëri shpërblime për ju. Pastrim profesional dhe zbardhim i dhëmbëve me laser në vlerë 120 euro. Qytetarët tanë duhet vetëm ta kemë follow Dr. Smile dhe emisionin 05 për ta fituar këtë shpërblim. Si jeni, a jeni mirë? Mirë, faleminderit. Po juve si jeni? Mirë, faleminderit. Jemi përshëndetje zonjë për ty. Përshëndetje. Jemi prej emisionit 05, prej nga jeni? Nga prej Lushkoporës. Në rregull. A e shikoni emisionin 05? Po gjithë. Gjithë. Shumë herë. Në rregull, faleminderit. Kënaqësi. Na keni follow në ndonjë rrjet social? Jo, për besë nuk ju kemi. Jo. Pasi që e shikon, ditëve të fundit, a na ke përcjell? Gjithë. Okej. A e din ndonjë nga sponsorët e emisionin 05? Bas Market. Tjetër, një sidomos, nëse më këqyr mu me vëmendje, shumë lehtë me gjetë. Doktor. Doktor Smile. Doktor Smile. Rregull. Vetëm që na shikoni rregullisht. Emisionin 05 dhe Doktor Smile ka shpërblim për juve. Pastrim profesional dhe zbardhim i dhëmbëve me laser në vlerë prej 120 euro. Urdhno kuponin. Faleminderit. Mbaje të lutem për kamerën. Edhe je fituese e 120 eurove, pastrim profesional dhe zbardhim i dhëmbëve me laser nga Doktor Smile. Ju faleminderit, kaloni një ditë. Faleminderit juve.